Pra nuk ka ende një vendim. Sot i bardhë dhe zotin Noga thonë do vazhdojmë drejt. Kjo është ajo se çfarë ndodh në protestën që vijon prej orës 18:30 minuta. Dakord, Erman, kërkoje linjën sa herë kesh informacion. Shkullaku. Atëherë, ndryshe nga qa parashikoj Batoni, më them që jam dakord në Bushadin, po për mua kjo protest shërben si një pikë these për vetë Partinë Demokratike. Pse e them këtë gjë? Mbasaj që ne pam sot, unë do doja që Partia Demokratike dhe Sali Berisha, si kryetari Partisë Demokratike, duhet t'i japin fund një lloj do të thosha skizofrenie politike. Ç'a do thotë kjo? Për shembull, Sali Berisha ka shpallur që për zgjedhjet e ardhshme na duhet të bëjmë primare. Po ndërkohë thotë që ne jetojmë në një regjim fashist që ka për synim eliminimin e opozitës. Sali Berisha tha që Edi Rama na ka shpallur luftë dhe ne do të luftojmë. Pra ti je një regjim fashist dhe ta trajtosh partinë tënde sikur është pjesë e vendeve skandinave me demokraci të brendshme. E mbani më çfarë debatesh kemi bërë këtu? Sa gra ka drejtuese qarqesh të Partisë Demokratike, ndërkohë që Partia Demokratike po shkon në bukë dhe pas gjësorit. Për mua, që nga ky moment sot, Partia Demokratike duhet vendosi një kriter të vetëm për ekzistencën e saj. Në qoftë se nuk do të asgjësohet si forcë politike nga Edi Rama, Partia Demokratike duhet vendosi një kriter dhe vetëm një për ata njerëz që marrin përsipër të jenë përfaqësues të popullit opozitar. Dhe ai kriter për mua është rezistenca dhe lufta. Pra nëse dikush të ka shpallur luftë dhe ti flet për taksën e shesht, ose je budalla, ose je i bler. Pra që nga ky moment, unë do doja që aty kriteri kush është? Që nga djegja e karrigeve, që nga betejë në parlament, që nga kjo që ndodh sot. Ai ata drejtues qarqesh që nuk janë aty sot, duke përplasur me policinë, duke hedhë molotov, duke u ndeshur krah për krah me njerëzit si përfaqësues të rezistencës të opozitës që ai po kërkon të asgjësoj, nuk mund të jenë më drejtues qarqesh. Që nga ky moment që ne po flasim, primaret me program, me alternativë, me elektorat gri, etj., bien, sepse jemi në kushte lufte, sipas vet Sali Berishës. Dhe në qoftë se jemi në kushte lufte, popullin opozitar e përfaqësojnë ata që din të luftojnë, që janë të aftë të mbajnë një armë dhe që janë të aftë të hedhin një shishe me molotov. Kështu që për shumë, po tisha unë në drejtim të asaj pune, kriteri i parë nesër do të ishte shkarkohet 1, 2, 3 drejtues qarqesh që nuk ishin aty si përfaqësues të popullit demokrat për asgjësim. S'ka munguar as. Po them, asnjë s'ka munguar, aq më mirë. 2. Kriteri nuk është më primaret, po është kush përfaqëson ata që rezistojnë ndaj një regjimi. Pika e dytë e kthesës kush është? Sot lufta nuk është më me vetëm Edi Rama. Sot lufta është me çdo njeri që i shërben Edi Ramës. Pra, sot mund të shkojë dhe ke shtëpia atyre gjyqtarëve që futën burg. Shikoni se sa gaz fëmijët. Keni edhe një vite tjetër që ua kam nisur. Shikoni se sa gaz është edhe ndaj fëmijëve. Asnjë lloj kontrole dhe mase. Po Bushat. Shkullak se Bushat e mbaroi pikë pamjet. Vetëm. Sot mund të shkohet protestohet edhe ke shtëpitë atyre gjyqtarëve që futën burg Salianin. Sot mund të shkohet protestohet dhe para atyre mediave që i bën fuqë Edi Ramës sepse marrin përfitime dhe prona publike nga Edi Rama. Sot mund të shkohet dhe protestohet dhe me fytyrat e atyre që i dalin për krah. Kjo dhe e kam parë. E parë të posërën pa publik. E ka parë se lajtë pësyrë, ishte. Po shumë. Dhe ka që kishë më. Lenci. E pare punës duhet të evidentohet qartë cili ishte objektivi i protestës e cile vazhdojnë ende. Dhe nuk dim të bombarduar, po pra, të bombarduar nga pritja dhe nga ankthi,
të gjithë ata të cilët menduan se Shqipëria nesër do të gdhij me një qeverisje tjetër. Sa ka thënë askush. Edhe Berisha e tha edhe sot dita e parë e fillimit të mosbindjes së bie. Sa ka pretenduar askush. Po të them maksimumi mendonin që do të ishte një protestë kaq e madhe sa do të rrezonte qeverinë. Ja, kush e ka thënë? Kush e ka thënë? Dëgjoj më një sekond deri në. Po të pyes për kush e ka thënë? Ta dimë edhe ne kush e ka thënë. Një dy vet atje këtu turma. A ta thanë ty dy vet atje? Po po përgjigje. Nga kjo pikë pamje ishte një objektiv i paralizueshëm. Nga